Institucioni i Presidentit Republikës mbetet i çuditur nga deklarata e subjektit politik Partia Socialiste e Shqipërisë në kundërshtim të dekretit të Presidentit për caktimin e datës së zgjedhjeve kryetare të Bashkisë Dibër. Kjo deklaratë nuk është serioze dhe deformon të gjithë përcaktimet ligjore, kushtetuese dhe institucionale. Presidenti i Republikës, bazuar në detyrimet e tij kushtetuese, si dhe dispozitave të ligjit numër 10.019, datë 29.12.2008, Kodi Zgjedhor i Republikës së Shqipërisë, i ndryshuar ka vendosur të dekretoj datën e zgjedhjeve vendore për kryetar bashkie të Bashkisë Dibër të Qarkut Dibër. Fillimisht, informojmë dhe sqarojmë opinionin publik se gjykata kushtetuese ka njoftuar institucionin e Presidentit të Republikës zyrtarisht me shkresën me numër protokoll S30 datë 1 gusht 2016, se kjo gjykat ka rëzuar kërkesën e Zotit Shukri Xhelili duke lënë në fuqi vendimin e Këshillit të Ministrave për shkarkimin e tij. Kjo është shkresa njoftuese. Në këtë kuadër, përmes kësaj shkrese, jemi informuar se data vendimit të gjykatës kushtetuese është 1 gusht 2016, nga ku dhe fillon për llogaritja datës e zhvillimit të zgjedhjeve vendore në këtë bashki, të cilat në çdo rast janë vetëm data 4 shtator ose 11 shtator 2016. Për pasoj, data e përcaktuar në dekretin e Presidentit të Republikës korespondon me afatet ligjore të përcaktuara në nenin 10.3 të Kodit Zgjedhor. Rjedhimisht, është lënë në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave numër 361, datë 13.5.2016, për shkarkimin nga detyrat të kryetarit të Bashkisë Dibër Zoti Shuki Xhelili, vendimi i cili kujtojmë se është botuar në fletoren zyrtare me numër 81 të datës 17 maj 2016. Në këto kushte, bazuar dhe në nenin 10.3 të Kodit Zgjedhor, Presidenti i Republikës brenda 48 orëve nga marrja e njoftimit zyrtar, mbi datën e vendimit të gjykatës kushtetuese, dekretoi në datë 2 gusht 2016 datën e zhvillimit të zgjedhjeve për kryetar të Bashkisë Dibër. Institucioni i Presidentit të Republikës i shpreh keqardhjen opinionit publik për përhapjen te ai të informacioneve të pavërteta rreth përcaktimeve ligjore dhe kushtetuese që rregullojnë organizimin e zgjedhjeve në vend, si dhe mbi përmbushjen e detyrimeve institucionale të Presidentit të Republikës në këtë proces. Presidenti uron dhe kërkon zhvillimin e lirë, të drejtë dhe të ndershëm të procesit të zgjedhjes së kryetarit të Bashkisë Dibër. Ju faleminderit.